është momenti kur makina e të riut Aleksander Sadikaj që shihni në këtë foto shpërtheu në flak nga vendosja një sasi eksplozivi poshtë saj. 27 vjeçari po udhëtonte në autostradën Tiranë-Elbasan për të dalë nga kryeqyteti, kur rreth orës 14 të së shtunës makina u hodh në erë. Mjeti tip Golf u përfshi gjithi nga flakët. 27 vjeçari mbeti i plagosur rënë në gjymtyrë dhe humbi jetën pak minuta më vonë në spital. Makina shpërtheu në Unazën e Madhe të Tiranës, jo më shumë se 500 metër larg rreth rrotullimit Prantegë, në një orar me mjaft lëvizje. Shpërthimi i fortë i shkaktoi dëmtime edhe këtij automjeti tjetër që po lëviste paralel me të. Për shkak të shpërthimit në ecje, hetuesit dyshojnë se lënda eksplozive është aktivizuar me telekomand. Brenda makinës së shkrumbuar të 27 vjeçarit, policia gjeti edhe një pistolet. Grupi i hetimit po mundohet të ndërtojë edhe një herë itinerarin e lëvizjeve të riut gjatë së premtes dhe të shtunës për të hedhur dritë mbi momentin kur është vendosur lënda plase. Sadika jetonte në Berat dhe Tiranë, ndërsa kishte edhe një resort me kuaj në afërsi të Tepelenës, nga ku publikonte shpesh foto në rrjetet sociale. Ai është një personazh i njohur për policinë. Skeda e tij kriminale nis që prej vitit 2011 me grabitje, kundërshtim të punonjësit të policisë, goditje për shkak të detyrës dhe në vitin 2019 për vrasje të mbetur në tentativë për një plagosje me thik në Sarandë. Burimet të policisë thonë se i riu njej në rrugë operative, si i përfshirë në fushën e narkotikëve. E shkuara e tij, por edhe konfliktet të mundshme të fundit janë pistat kryesore të hetimeve.